e ka zgjedhur Serbin për vizitën e parë jashtë vendit që kur ka filluar pandemia. E këtu homologu Ivica Dačić, përveç se pa mask, nuk përmbahet as nga përqafimi. Ardhja në Beograd e ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov është fort e rëndësishme për vendin që e drejton Aleksandar Vučić, meqense ndodh vetëm pak ditë para se ky i fundit të niset për Washington për njërin nga takimet vendimtare për çështjen e Kosovës. Nga mysafiri e merr zotimin e pritur. Qëndrimi i Rusisë ndaj çështjes së Kosovës dhe Metohisë nuk ndryshon dhe do të mbështes vendimin që i përgjigjet Serbisë. Sot edhe një herë kemi konfirmuar se do të mbështesim të gjithë hapat dhe iniciativat, të cilat vërtet do të ndihmojnë Beogradit dhe Prishtinës që të arrinë zgjidhje të pranueshme, reciprokisht në kuadër të rezolutës 1244 të OKB-s. Shefi i diplomacisë ruse tha se kërkon nga BE-ja si ndërmjetësuese e dialogut të luftojë në zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të arritura, të cilat sipas tij po i sabotojnë shqiptarët e Kosovës. Kështu edhe Niko Qiri u shfaq këmbëngulës se nuk do të ketë lëshime në rastin e Kosovës. Nëse mendoni se është e mundur që ne të themi se do ta pranojmë Kosovën dhe ajo të hyjë në OKB, ndërsa ne të mos përfitojmë asgjë, por do të na thuhet se do të jemi anëtarë të Bashkimit Evropian, përgjigja jonë është jo. Serbia do të ruajë interesat e veta nacionale, pa marrë parasysh çmimet që do të paguajë. Megjithatë, Vučić pranoi se nga mysafiri mori edhe paralajmërimet për një fazë të vështirë. Duke se është duke na pritur një periudhë tepër e vështirë, në të cilën do të përballemi me trysni të mëdha, në mënyrë që të realizohen disa plane, të cilat ne nuk e kemi marrë as zyrtarisht dhe as jo zyrtarisht. Vizita e Lavrovit në Beograd vjen 2 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme në Serbi dhe më pak se 12 orë para heshtjes parazgjedhore, derisa takimi në Washington që do të ketë Kosova dhe Serbia pritet të realizohet më 27 qershor.